Këta 20 multikultivator po presin të shpërndahen për fermer Ferizajas përfitues të një donacioni që po dhuron organizata turke TIKA. Të përzgjedhur nga drejtoria e bujqësisë, përfituesit e këtyre makinave për përpunimin e tokës bujqësore u shprehën të kënaqur për ndihmën që po ju ofrohet. Ata thanë se multikultivatorët do të shërbejnë për shumë punë bujqësore. E le thënë punën jo 50%, për 80-90%, dhe me thënë përmrena për punë që ka do të më bo me dorë, më të kultivatori është ndim për një fermer, sukur neve për shemë, është shumë i nevojshëm. A ke pas një të tjilë? Ja, ju. Ke pas plan e bletë mështë ta pa tjetër në tarmë? Pa tjetër në tarmë, po ta është i erë mundësia për shemë si fermer me po, më konë përfitus, e falenderoj komunën, TIKën, nga Turkia, që janë këto mjetë, mas e do mësë dashmi, për... Jo, nuk më pas. E va, të ka dashë që duhet? Po, qysh, jo, qysh nuk duhet. Qatë dyke? Po, vim, frezën, mas e ka freza, duhet me punu, me frezë. Të në shumë puna? Po, ka shumë, natyrisht, po. Sa e këzu që një e për titus? Po, ish, nuk di, nuk përshkruhet ajo, kuzimi. Se e leton punën. Fermeri përveç mjetëve pajisjeve. Po i ka shumë nevoja tjera, po kjo akun ma se do mos dëshmi. Se traktorin e këto për jashti kanë, për ser, kjo është e mirë se orën. Nuk këm pos mundësi, dhe vjetër dikëm pej 800 dhe 1000 euro, këta janë tri, me siguri qmimi është maj malë. Ndërkaq përfaqësues të organizatës TIKA u shprehën të gëzuar që po ndihmojnë fermerët Ferizajas me mjete pune, duke theksuar se dhe gjatë vizitave që u kanë bërë atyre, janë darë të kënaqur me punën që po bëjnë. Ne jemi të bindur se këto makineri do të kontribuojnë në përfitimet e fermerve, që gjatë vizitave tona kemi parë që kanë mbi 160 ari serë dhe mbi 30 hektar toke, pra ndaj besoj që ky kontribut do të ndikoj në ngritin e të ardhurave të tyre, të cilat supozojmë që do t'jenë mbi 200.000 euro. Në shpërndarjen e këti donacioni ishte i praneshëm edhe kryetari Ferizaj Tagim Aliu. A i thasë se partneritetet e tila si ky me organizatën TIKA janë mjaftë të dobishme për përmbushur nevojat e fermerve të këtushëm. Kemi masa dhe plane konkrete dhe të vazhdushme për mbështetje ndaj fermerve dhe bujqëvetarë. Sigurisht se do të vazhdojnë edhe projektet që i kemi përmendur me herët ajo për mbrojtjen e prodhimeve bujqësore, por edhe mbështetje tjetër me mekanizëm bujqësor. Sot kemi filluar me këtë mbështetje me motokultivator, por në proces të prokurimit është edhe një proceduar tjetër që ka të bëj me mbështetjen e fermerve dhe bujqëve me mekanizëm bujqësor, dhe kjo të rgon edhe një mësë mirë se jemi të vendosur që të mbështesim fermerët. Pas projektit me mjete pune, u paralajmrua se bashkëpunimi mes komunës e Ferizajt dhe organizatës TIKA do të vazhdoj edhe me projektet e tjera në fushën e bujqësisë.